kanë propozuar një dënim drakonik që nuk parashihet me asnjë ligj, sepse dihet mirëfilli se kjo gjykatë duhet të marrë ligjet më pozitive në të mirë të akuzuarve. Në rastin konkret do të merren edhe ligjet e ish-Jugosllavisë, të cilat nuk dënojnë më shumë se 15 vjet për raste të tilla. Pra, nëse do ishte në dorë të Jugosllavisë, nuk do i dënonte më shumë se 15 vjet, akoma më shumë. Pra, prokuroria që është themeluar në Kosovë me ligjet e Kosovës po i dënon më shumë. Po kemi rastin e dënimit mungesë të zotit Thaçi, ai është i dënuar nga një gjykatë serbe me 10 vite në mungesë, edhe merrni me mend kur dihet se çfarë edhe kush ishte Thaçi për Serbinë, dënohet me një burg prej mungesë me 10 vjet, derisa gjykata e Hagës propozon 45 vjet. Kjo vërtet është absurde dhe nuk do koment. Profesor, për te dëshirës, ju si mendoni në fund, si do mbyllet, kush rrezikon më shumë nga katërshja e madhe? Rreziku më i madh është ky propozim i lartë që dha qeveria, edhe kjo qëndrimi në parapurgim për gati veç po shkojmë nga 6 vjet, edhe këtu është problemi më i madh që gjykata dëshiron që spaku këto vite të cilat ata kanë qëndruar në burg t'i arsyetoj me një dënim. Tani sa do t'jetë dënimi kur edhe me qëllim ka shku prokuroria në mënyrë që të shkojnë në maksimum 45 vjet, në mënyrë që kjo katërshe të dënohet me spaku atë sa lejon ligji i Kosovës. 15-20 vjet është maksimumi për vepra të tilla, që asnjëherë nuk është marrë deri tash përveç rastit Mustafa, që tani veç apeli e ka zvoglu në 15 vjet, aq sa është maksimumi. Edhe unë e frigoj, edhe pse personalisht pres vendim lirues për katërshen, megjithatë frigohem se gjykata veç e ka dënimin e paraparën qysh në fillim, kur Smithi thonte se do të dënohet kjo katërshe me burg të përjetshëm, ka mundësi të dënohet, edhe i paraprir, domethënë i paravendosun një burg për këtë katërshe, që do të ishte shumë e keqe për Kosovën, edhe perspektiven euroatlantike, por edhe të integrimeve në Bashkimin Evropian edhe në arenën ndërkombëtare. Është rrezik i madh nëse kjo katërshe kryesore e UÇK-s na dënohet, sepse Hashim Thaçi është nënshkruesi i Rambujes, Hashim Thaçi është demilitarizuesi i ushtrisë qeverimtare të Kosovës, Hashim Thaçi ishte kryeministër i shpalljes së pavarësisë Kosovës, andaj ky njeri, nëse dënohet, në këtë rast dënohet e tërë Kosova, dënohet populli i Kosovës edhe e ardhmja e popullit tonë. Do rikthehemi për ta mbyllur tek qeveria, tek ky kabinet, profesor. Për ju është kabineti i ekonomisë, i çështjeve sociale, i mbrojtjes, investimi 1 miliard, i politikës jashtme, pra figura si Konjupsa që është vendosur, ndoshta me Osmanin, ata dy mund të jenë linjat e komunikimit. Pra, ju si çfarë do t'i vini këtij kabineti qeveritar? Ku është i fokusuar? Jam shumë skeptik, nuk pres asgjë nga një qeveri e cila ka dështuar në gjitha sektorët, gjitha resorët qeveritare për 5 vitet e kaluara. Kryeministri e filloi ekspozen e tij me gënjeshtra, duke u munduar të kamufloj gjëja se Kosova kishte një shkallë të lartë zhvillimit ekonomik. E merr përqindje, mundohet me një përqindje mesatare, por nuk e merr vitin e pandemisë, kur e kishim minus 5%, e kishim uljen e shkallës zhvillimit ekonomik. Ai fillon nga 11%, kur më njëherë pas vitin 2021 e kemi një rritje të zhvillimit ekonomik, me qenë se ishim në minus, edhe më njëherë nga dalja nga pandemia, sigurisht e ka qenë e lartë, edhe ai merr edhe shkallët e zhvillimit ekonomik 2022, 23, 24, 25,
i pjesëton me 4 vite, i del shkolla zhvillimit ekonomik 6%, që është gënjeshtër. Askund në botë nuk matet në këtë formë shkolla zhvillimit ekonomik. Atëherë nëse dën kryeministri në atë formë ta matë shkollën e zhvillimit ekonomik, atëherë është dashur ta marrë minusin kur e kishte minus 5 edhe të niset prej ti merr gjitha bashkë edhe e sheh se i del zhvillimi ekonomik mesatar 4%. Dhe këtu nuk gjendet asnjëri prej opozitorëve që në pjesën kur e flasin ata në debat parlamentar, me njëherë pas ekspozes, asnjëri nuk e demanton. Ekonomist i njohur zoti Betri Hamza, ekonomist i njohur zoti Lumer Abdigjiku, 2 profesor universitar, dhe nuk ja demantojnë këtë rend të kulluar të zotit kryeministër, që shkolla zhvillimit ekonomik është 6%, kjo vërtet është e pakuptueshme. Pastaj mos flasim investimet në ushtri, polici, industri ushtarake, investimet jashtme, rritje e eksportit, zvoglimi i inflacionit, krejt janë gënjeshtra. Të gjitha këto nuk, vërtet për ekspozim fillestare, po them, kur ka dashur të flas për rezultatet, sepse ka dështim në infrastrukturë, ka dështim në infrastrukturë, profesor, tani është zoti Basha atje. Tani do të flas sepse ata janë aty prioritetet. Hajde të lëm dështimet e mëdha të cilat kanë ndodhur për 5 vjet. Nuk ka asgjë përveç pjesës Mitrovicës Veriut që është mundu të bëjë diçka, por ajo sot na është kthyr në gjendje të njëjtë. Tani kem 4 kryetarë të listës serbe në 4 komuna. Dhe aty thuj se gjithçka po kthehet në aty ku ishte para 5 vitesh. Dhe i kemi në kryetarët të cilët i kanë kthyr krejt simbolet serbe. Stemat e komunave i kanë të gjitha me flamurin me 3S. Serbis. Domthon të gjitha stemat të cilat i kanë bërë ata kryetarët shqiptarë të cilët janë zgjedhur me 1% votave kanë rënë. Fotografia e presidentes Osmani nuk është më nëpër zyrat e punëtorë të cilët janë pranuar gjatë 4 viteve nuk janë më. Domethënë edhe policia do të kthehet policia vendore, edhe komandanti policisë vendore do të kthehet. Edhe po zbatohen të gjitha vendimet e marrëveshjes, aneks marrëveshjes së Orit, edhe marrëveshjes së Brukselit. Gjithçka është duke u zbatuar Mitrovicës e Veriut, dhe Mitrovica Veriut po kthehet në gjendjen e para 5 viteve dhe asnjë fjalë nuk e kem nga kryeministri aktual, askush nga pozita. Dhe tani kryeministri del me ekspozen e vet, duke folur për një infrastrukturë dhe thot vazhdimi i ndërtimeve dhe rrugëve moderne në Kosovë. Thot rrugëve nacionale, investime në hekurullat dhe transport publik, ujësjelës, kanalizime, penda, krejt këtu, që kanë të bëjnë me infrastrukturë, zoti kryeministër i ka pas në programin zgjedhor të para 5 vitesh, dhe asnjërin nuk ka arritur ta përfundoj. Dhe me bindjet plot them, që nuk do ta përfundoj asnjë, sepse janë të pazotët, dhe sidomos, kur në digasterin më të rëndësishëm qeveritar e fut Dimal Bashën. Dimal Basha i cili është një analfabet funksional, nuk do të jetë gjendje të kry asnjë prej investimeve të parapara, apo kësaj fonton dëshirash, sepse Albini nuk ka program qeverisës. Albin Kurti e ka një regjister të fontonës së dëshirave të cilat dje i lexoj para